Vetvrasja e Vjerit të deputetit që po trajtoi për COVID-19 reagon spitali Shefqet Ndroqi. Ushtrua një ditë para aktit të rënd. Ja çfarë i kishte shkaktuar virusi. Spitali Shefqet Ndroqi ka reaguar për vetvrasjen e pacientit 65-vjeçar, i cili u hodh nga kati 4 i këtij spitali. Sipas spitalit Hasan Mira 65-vjeç, i cili ishte edhe vjeri i deputetit, gjetan ishte shtruar një ditë më parë në spitalin Shefqet Ndroqi me pneumoni të shkaktuar si pasojë e virusit SARS-CoV-2 dhe po trajtohej me terapinë plot të mjekimit. Stafi i spitalit universitar Shefqet Ndroqi shpreh dhimbjen për humbjen e jetës së 65-vjeçarit me inicialet HM, i cili dha fundjetës mbrëmjen e djeshme dhe i kanë shprehur ngushëllimet më të sinqerta familjes së tij në këto momente të vështira. 65-vjeçari ishte shtruar një ditë më parë në spitalin Shefqet Ndroqi me pneumoni të shkaktuar si pasojë e virusit SARS-CoV-2 dhe po trajtohej me terapinë plotë të mjekimit. Duke shprehur edhe një herë dhimbjen për këtë ngjarje të rëndë, stafi i spitalit universitar Shefqet Ndroqi siguron qytetarët se po vijojnë të jenë në shërbim 24 orë në 7 ditë javës për të garantuar shërbimin shëndetësor për pacientët që trajtohen në spitalin tonë, sqaron shkurtimisht spitali. Ky është rast i dytë brenda pak javësh në vendin tonë, pasi edhe në 13 gusht një 29-vjeçar nga qyteti Durrësit u hodh nga kati 3 i këtij spitali duke ndruar jetë.